Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme, aty ku do të diskutojmë jo vetëm për situatën politike në Shqipëri edhe përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme ato të qershorit 2019, por do të diskutojmë edhe për një problematikë që ne në fakt e kemi ngritur në emision që ditën e hënë dhe ka lidhje me numrin e lartë të aborteve në Shqipëri. Në 5 vitet e fundit llogaritet diçka tek 29.000 aborte në Shqipëri, që është një shifër e cila shqetëson jo pak persona, sigurisht edhe politikat në vend. Por çfarë duhet bërë për të minimizuar sa më shumë e sigurisht që të stimulojmë dhe të nxitsim lindshmërinë në Shqipëri? Me mua në studio është bashkuar deputetja e Partisë Socialiste, e cila është njëkohësisht edhe mjeke dhe për këto çështje të shëndetit të shumë e ndjeshme. Përshëndetje edhe mirëmëngjes, zonja Spahiu, shumë kënaqësi që je me mua në studio. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën dhe ndjehem shumë e kënaqur që ju keni në fokusin tuaj problematika të tilla që në fakt i interesojnë të gjithë qytetarëve shqiptarë. Mirë, 29.000 raste në Shqipëri në 5 vitet e fundit. Është një shifër që duhet na shqetësoj, edhe pse në vit ne qëndrojmë në të njëjtat nivele, pothuajse në 5.000-6.000 raste në vit. Është një shifër që duhet na bëjë të shqetësohemi? Problematika e abortit është një çështje që përmbledh në vetvete shumë shkaqe. Nëse ne mendojmë që 70% e shkakut janë abort spontan dhe kjo 20 pjesa tjetër mbetet për shkaqe që do t'i konsideroja shtatzani të padëshiruara, sepse përderisa përfundon në abort të kërkuar nga nëna, tregon që është shtatzani e padëshiruar. Por aty ku unë doja të fokusohesha është çështja që ne në fakt duhet të përpiqemi që të parandalojmë shkakun, jo pasojën, sepse në momentin që ndodh shtatzania, pastaj është diçka që është bërë fakt dhe padyshim që numri do të rritet. Unë i kam parë të gjitha statistikat, edhe statistikat e Institutit Shëndetit Publik, edhe të dhënat e Instatit, edhe raportet që ato kanë dhënë në çdo vit, dhe kam vënë re diçka shumë pozitive, që në skedën që plotësohet në çdo abort, e para numri i skedave të plotësuara, përqindja e tyre ka ardhur në rritje nga viti në vit, që tregon edhe një lloj ndërgjegjësimi. Pra, që drejtohen në spital. Padyshim që drejtohen, këto mbledhja e të dhënave nuk është vetëm në spital, është edhe në institucionet private, të cilat janë të autorizuara që të kryejnë aborte. Dhe kjo tregon dhe një shkallë më të lartë ndërgjegjësimi, sepse nuk duhet të harrojmë që një pjesë e aborteve edhe mund të fshihen, mund të mos deklarohen. Edhe në shtëpi, përmes formave të tjera, jo të drejtuar, nëse është në shtatzani. Do të mendoja që të paktën këto që bëhen në institucione shëndetësore, publike dhe private, dhe ajo ku ne duhet fokusohemi është pasurimi i kësaj skede. Sa më e pasur me të dhëna tjetë kjo skedë, aq më shumë do të na shërbejë ajo ne për studimet e mëtejshme edhe për të gjetur arsyet se pse ndodhin abortet dhe për të parandaluar një fenomen të tillë. Fenomeni padyshim që nuk mund të zerohet, por çfarë duhet bërë për këto raste, ose çfarë detyre kanë ligjvënësit? Puna jonë do t'jetë gjithmonë në përmirësimin e kësaj situate dhe që të përmirësosh situatën, ti duhet ta krahasosh veten me vendet e rajonit, por edhe me gjithë Europën. Është një studim i fundit i kryer në 46 vendet e Europës që është shumë interesant, që mund të na vlejë shumë dhe ne ku përfshihet dhe Shqipëria në fakt, që quhet Atlasi i kontracepcionit. Dhe ky studim ndalet në 3 pika kryesore, do të thonë që sa përdoren kontracepcion, sa përdoren metodat e reja të kontracepcionit, e dyta është sa është i kapshëm informacioni me rrugë në sa website ekzistojnë në çdo vend për marrjen e informacionit dhe sa lehtë mund të merret ky informacion dhe cilët e shpërndajnë këtë informacion, e shpërndan qeveria apo e shpërndan sektori privat dhe a mundet gruaja femra që nëpërmjet këtij informacioni që ka për kontracepcionin të ketë mundur edhe lehtësinë për marrjen e këtij kontracepcioni modern. Domethënë janë 3 faktorë të rëndësishëm: marrja e informacionit, e dyta është se sa vendet e ndryshme ofrojnë këto metoda të reja kontracepcioni, dhe tjetra është përqindja, si është shpërndar kjo përqindje. Dhe si jemi ne në raport me vendet e tjera? Ne kemi në një përqindje të këtyre 3 faktorëve, ne jemi tek 55%, pra ne
në pyetësor të gjithë i njohin metodat, paktën njërën nga metodat e kontracepcionit. Po qëllimi është ky i studimit, me sa kuptoj dhe konkluzionet e studimit ose detyrat kryesore që dalin pas janë që si ndryshon kjo gjë, si rritet kjo përqindje, ose si zvoglohet kjo përqindje midis këtyre 46 vendeve të Europës nga viti në vit. Dhe kjo tregon edhe përmirësimin, tregon edhe punën që bëhet në lidhje me këtë. Atëre, unë mendoj që ne hallkën kryesore që duhet të përmirësojmë është informacioni, do të thënë edukimi seksual dhe edukimi për shëndetin riprodhues, siç ka filluar prej vitesh që në shkolla, do të thënë nuk duhet të jetë tabu. Që në shkollë të mesme... Se Shqipëria nuk është vetëm Tirana, nuk është vetëm Durrësi, nuk janë vetëm qytetet e mëdha, është periferi. Ne nuk do të pretendojmë që të gjitha vajzat që mbarojnë shkollën e mesme do të shkojnë në shkollë të lartë. Ju e keni diskutuar në mëngjes në panelin që kishit dhe aty nga të dhënat që ka në sketë në pyetësor, dele qartë që ato femra që bëjnë aborte, 40% e tyre kanë një arsimim të ulët. Pra ne nuk mund të pretendojmë që të gjitha do shkojnë në universitet. Atëre, çfarë duhet? Duhet që në shkollën e mesme ose që në vitin e fundit të 9 vjeçares të kenë një informacion të domosdoshëm. Kur ato janë futur në moshën adoleshencës dhe flasin për edukimin seksuale. Dhe nuk duhet të jetë tabu, duhet të edukohen dhe duhet të kenë në mendjen e tyre një website të caktuar ku ato e marrin këtë informacion, me dhe në mundin e tyre të ngulitet që në atë moshë që për çfarë do lloj problemi lidhur me edukatën seksuale, ato duhet ta marrin informacion. Ose ndoshta duhen futur edhe në kurrikulat mësimore, sepse sot teknologjia ka bërë vetën të gjithë kanë celulare dhe në zona të thella e marrin informacionin. Por ka edhe era i qytetarit fundit që ndoshta nuk ka mundësi përmes një celulari, ndoshta në kurrikulat mësimore duhet marrin një informacion. Shikoj, mjafton që informacioni të qarkullojë. Sa më shumë të kemi ne, unë nuk kam bënë re, për shumë që të ketë ndonjë spot publicitar, edhe nga televizionet, nga gjitha televizionet, në lidhje me këtë problematikë, se është e rëndësishme, në lidhje me sensibilizimin e të gjithë femrave në moshë riprodhuese, që parandalimi një shtazanie të padëshiruar është një faktor shumë i rëndësishëm, sepse në qoftë se në panelin më parë janë diskutuar shkaqet dhe arsyet pse ndodh aborti, këto shkaqe ne nuk mund t'i eliminojmë, sepse çdo faktor që përmendet, si për shembull ekonomia, zhvillimi social, të gjithë faktorët nuk janë të rregullueshëm në mënyrë të menjëhershme. Pra ti merr vendosje një ligj edhe pikërisht në këtë studim del shumë e qartë që $1 i shpenzuar për mosndodhjen e një shtazanie të padëshiruar, pra në planifikimin familjar ose në kontracepcionin në metodat moderne, ne kursejmë $5 për ato çfarë mund t'jetë kostoja e një aborti i cili mund t'jetë mekanik ose medikamentoz. Ne kemi mungesë informacioni apo ndonjëherë jemi edhe skeptik për përdorimin e formave të tilla kontraceptive, sepse patjetër që janë të dy faktorët, përderisa diskutohet për tabu dhe mit edhe në vendet përreth nesh, edhe në Europë, atëherë ne duhet mendojmë se po ta krahasojmë ne me vendet e Europës lindore, Bullgaria, Rumania, e kanë shumë më të lartë shkallën e abortit se sa ne, e kanë gati 3-4 fish krahasuar me ne. Ne krahasojmë me vendet përreth, siç është Serbia, Maqedonia, por kjo ne nuk duhet na knaq, përkundrazi. Ne duhet mendohemi që në çdo vit si ta shtojmë këtë pikëzimin për të arritur të shtojmë në rimbursim, se aktualisht kontracepcioni në vendin tonë është falas, por si të arrijmë që ne me buxhetin që kemi të shëndetësisë, që e duan të gjithë, po që çdo sektor e do sepse është aq i rëndësishëm, ne të arrijmë që për shumë të fusim edhe një kontracepcion modern afatgjatë, çfarë nënkupton? Që me të përdor një metodë që është për një kohë shumë më të zgjatur dhe është shumë e sigurt. Edhe padyshim që planifikimi familjar në këtë lloj metode është shumë i sigurt. Çfarë është vënë re? Në lidhje se ne kalojmë edhe këtë tema tjetër që ne duam edhe të rrisim numrin e lindjeve. Po, sepse kemi vënë re që ka rënë pak jo në shifra, po ka rënë pak numri i lindjeve. Ishte kjo një nga arsyet që vendoset bonusin e bebes në 2019? Padyshim që unë mendoj që një nga politikat e qeverisë më të favorshme dhe më të përshtatshme për familjet dhe sidomos për familjet e reja
për çiftet e reja. Kjo nxitja për lindshmëri është një, si me thënë, një ogur shumë i mirë për të gjitha çiftet që nuk kanë vendosur akoma të kenë fëmijë ose që kanë një fëmijë dhe për të rritur numrin e fëmijëve në familjet e tyre. Kjo është një mbështetje shumë e mirë. A do të mjaftojë kjo? Kjo është një politikë shumë e mirë, po a mjafton? Patyshim që ne duhet përpiqemi që përveç mbështetjes fillimit, të kemi dhe mbështetje tjera për çiftet e reja, për shembull, strehimin. E para, e dyta, mbështetjen të rritet numri i qerdheve dhe i kopshteve. Këto janë faktorë që gradualisht do të vinë në përmirësim. Një çift të ri ta kenë më të lehtë vendimin për të shkuar familjen. Hapi i parë është shumë pozitiv. Atëherë, çfarë është vënë re? Edhe kjo krahasuar edhe me vendet e tjera. Shkalla e fertilitetit, se në fundit ne kemi një shkallë fertiliteti që është në gjithë vitet e fundit dhe krahasuar po të marrim me të dhënat shëndetësore të 2008-2009 dhe si vjet kanë dalë të dhënat shëndetësore të 2017-2018, që është një raport shumë i rëndësishëm që është publikuar së fundmi nga Instituti i Shëndetit Publik. Shikojmë që shkalla e fertilitetit nuk ka ndryshuar, është po ajo dhe krahasuar me vendet për shembull që kanë shkallë abortet shumë të lartë, nuk është se kanë shkallë fertilitetit të lartë, përkundrazi, kanë shkallë të ulët fertiliteti. Pra kjo tregon që edukimi seksual për riprodhimin shëndetësor nuk është ai që duhet në këto vende ku fertiliteti është i ulët dhe aborti është i lartë. Atëherë ne, përderisa kemi një shkallë fertiliteti që ka mbetur konstante, po ta vësh re edhe në bazë të statistikave, ne duhet të themi që ne duhet ta nxisim këtë gjë. Lindshmëri, duhet të nxisim lindshmëri. Ishte ky hap shumë i mirë për 2019, unë shpresoj shumë që të pasohet nga vendimet të tjera, sepse rritja e numrit të aborteve ka ndikim padyshim edhe në ekonomi. Ti mohon një shteti disa taksa pagues të tjerë të cilët do të jenë potencial nesër pas nesër. Unë lexoja statistika edhe ata kishin shkuar në analizë akoma dhe më tej thoshin gjeni ndoshta i mungojnë vendit për shkak të rritjes së numrit të aborteve. Padyshim, ne kur ne analizojmë dhe themi që këto aborte mungojnë dhe mund të ishin pjesë e shoqërisë, padyshim që ti do mendosh që ky mund të ishte një gjeni, por që mund të ishte edhe një element jo pozitiv i shoqërisë, se do i mendojmë të dyja. Në 29 veta ka mund për. Por unë po them që ne bashkë e gjithë shoqëria, sepse kjo është një çështje e të gjithëve, jo vetëm e qeverisë, por edhe e të gjithë shoqatave të ndryshme. Për shembull, ne kemi një shoqat këtu në vendin tonë që është për popullsinë dhe zhvillimin. Dhe pikërisht ne si parlamentar jemi një grup parlamentar që bëjmë pjesë në Forumin Evropian për Popullsinë dhe Zhvillimin. Dhe ky forum bën pikërisht me këtë tematik, me riprodhimin seksual dhe me kujdesin shëndetësor për këtë sektor. Pra, këtu përfshihet dhe fertiliteti, dhe abortet, dhe edukimi seksual. Ndaj insistoj që është një tematik shumë delikate, deri më para pak vitesh ka qenë tabu dhe mit që të diskutojnë në shkollat tona në lidhje me edukatën seksuale, por tani duhet kuptojmë që kjo duhet të jetë një tematik e mirë diskutuar në gjimnazistët tanë dhe padyshim në shkollat e larta nuk diskutohet fare, por ato informacionin për edukimin seksual duhet ta marrin që në shkollën e mesme dhe të kenë informacionin se si është e organizuar puna për të bërë një planifikim familjar sa më të mirë. Zënja Spaju, ju jeni pjesë e Komisionit të Shëndetësisë. Harxojmë në shumë energji në politikën shqiptare me akuza kundër akuza, korrupsion, lidhje me krimin, dhe ndonjëherë këto çështje të cilat janë shumë të ndjeshme dhe të prekshme për qytetarët i lën pak në hije. Ne kemi diskutuar shumë shpesh këtu në këtë tryezë që ne harxojmë aq shumë energji dhe debate jo konstruktive midis palëve politike, ndërkohë që mund diskutohen çështje që janë shumë të prekshme për qytetarët. Megjithatë, ne nuk mund të shmangemi dot aktualitetit tonë, ndaj ne do të përshtatemi me aktualitetin, ne do të mundohemi që të japim kontributin secili për të qenë sa më efektiv dhe ai që mbulon një fushë të saktuar duhet mundohet që në fushën e vet të paktën të ketë disa targeta për disa probleme të caktuara që mbulon sektori. Mendoj që ne kemi kapacitete
shumë edhe majoranca edhe opozita, të cilat duan të merren me problemet aktuale, po gjithsesi politika shqiptare jemi mësuar tani edhe me këtë. Jemi në aktualitet. Bonusi bebes ishte një nga iniciativat që është konsideruar më të mira në fakt. Edhe pse ngelet shumë për të bërë, ose ndoshta duhet ketë akoma shumë vullnet për implementimin e tij, sepse një lajm i pak ditëve më parë në Vizion ishte që në Dibër për shembull do kishin marrë akoma ato 5.000 lekë e famshëm, edhe të gjithë ishin në ankth se si do të funksiononte me këtë bonusin e bebes. Por ky është një nga vendimet që është marrë në 2019. Presim që në aspektin e shëndetësisë në Shqipëri që është shumë e ndjeshme, kemi zhvillime pozitive në këtë vit. Shiko, patjetër që unë jam optimiste që ka dhe do të ketë zhvillime pozitive dhe për këtë bazohem në statistika. Në qoftë se ne analizojmë ato që ju thash, të dhënat shëndetësore që ne kemi, ne do të shikojmë që kemi arritje të cilat janë bërë në sajtë një pune disa vjeçare dhe në sajtë të disa reformave të rëndësishme, të cilat për arsye politike shpeshherë dhe janë përbaltur. Megjithatë, ne duhet mundohemi të fokusohemi në pjesën pozitive, në ndryshimet pozitive që kanë ndodhur dhe duhet i përshtatemi kushteve, për shembull kushteve të emergjencës aktuale. Situata rastin që të falenderoj në mënyrë të veçantë të gjithë ekipet e emergjencës, të cilët janë përkushtuar këto ditë për të shpëtuar të gjithë njerëzit që kanë qenë në nevojë. Ka qenë një përpjekje maksimale për të patur një furnizim të qendrave shëndetësore, sidomos të zonave që aktualisht janë të bllokuara nga bora dhe nga moti i keq, dhe një vëmendje maksimale e të gjithë ekipit të emergjencës për të qenë prezent. Po padyshim që do kemi dhe raste që do të ndodhin, sepse ju e dini që terreni, sidomos terreni malor i Shqipërisë, është shumë i vështirë. Por, duke marrë vetëm aspektin negativ që gjithmonë transmetohet më shumë dhe ngjitet më shumë në emisione televizive, nuk duhet harrojmë që pas këtij aspekti negativ janë qindra mijëra njerëz të përkushtuar që punojnë. Do me thënë, unë nga njëherë kur shikoj emisionin dhe mendoj dhe për punën që bëhet, them, është një thirrje, një apel që duhet i bëhet në fakt gjithë televizioneve, duhet transmetojmë më shumë pozitivitet edhe për njerëzit. Jo vetëm se unë jam përfaqësuese e majorancës edhe duhet mendoj kështu, jo, po pse kjo ndikon në çdo familje shqiptare, sepse ti e ke vënë re, nëse ti ulesh para televizorit dhe dëgjon vetëm fillojnë lajmet me vrasje, vazhdojnë lajmet me një kronik të hidhur me një vdekje. Ti brenda vetes, po nuk është. Më shko në një vend tjetër të Europës dhe shiko, a do fillojnë lajmet gjithmonë me kronikat vetëm negative dhe të këqija? Jo, sepse kjo është një transmetim që ti tek qytetarët e tu, se nëse ne e bëjmë kështu, kjo kështu do vazhdojë gjithmonë, sot është Partia Socialiste, nesër kjo, prandaj ne duhet të ndryshojmë formën, duhet të ndryshojmë konceptin, sepse pas çdo pune ka njerëz të përkushtuar. Padyshim që ka edhe njerëz që i bëjnë hile punës, por nuk duhet harrojmë që është një personel i tërë i OSHE-s, është një personel i tërë shëndetësor me mjek dhe infermier. Shikojmë për shembull situata që transmetohen në urgjencën e QSO-s. Po, janë kushte shumë të vështira. Por ai është realiteti pra, sepse popullsia në Tiranë është shtuar shumë dhe kapaciteti aq është. Prandaj u vendosi të ndërtohet spitali i ri po në territorin, sepse ne është parë që ai territor apo të ketë një shpërndarje tjetër në urgjencë. Po ne nuk mund të themi që të smurit nuk i shërbehet. Po duhet pranojmë që i shërbehet në kushte më të vështira, sepse vjen si pasojë e fluksit të lartë. E fluksit të lartë, e rritjes së sëmundshmërisë, e ndërgjegjësimit njerëzve që shkojnë drejtohen tek mjeku, edhe një faktor i rëndësishëm që tashmë një pjesë shumë e madhe e sëmundjeve urgjente të zemrës shkojnë menjëherë drejt ndërhyrjes në hemodinamik. Pra janë shumë faktorë. Nuk duhet marrim në qoftë se unë marrë vetëm pjesën pozitive, sepse jam e Partisë Socialiste dhe ai i opozitës merr vetëm pjesën negative, bardhëzi dhe edhe nuk gjejmë të mesme. Është një gabim shumë i madh që ne vazhdojmë akoma ta dëmtojmë vendin tonë dhe të inkurajojmë familjet e reja që të stepën për të. Mirë, se nuk i largohemi dot aspektit politik dhe 2019 është një vit elektoral. Po bëheni gati për zgjedhjet?
Ju jeni deputete në qarkun e Durrësit, që është një qarqet më të rëndësishme që kryetar bashkie për të tretin mandat radhës si Kavanxhush Dakun, i cili ka qenë një pak në fokusin e opozitës për pa dyshim që ne e kemi filluar punën si parti, si organizim partie, si gjithmonë në zgjedhjet lokale, dhe pa dyshim që unë mendoj që në drejtimin e drejtuesit politik të zotit Dako, puna ka filluar intensivisht në çdo organizat, sepse e tillë është një organizim që ka qenë më përpara, që është intensifikuar dhe qëllimi ynë është që ne të ofrojmë çdo që i bashkohet bindjeve të majta dhe i bashkohet një zhvillimi të qytetit të Durrësit, të gjithë qarkut të Durrësit. Për ne ka rëndësi që qarku i Durrësit të jetë fitues, e majta të jetë fituese, dhe unë mendoj që me atë organizim të deritashëm dhe deri në zgjedhjet e ardhshme lokale, ne patjetër që do të jemi fitues. Rëndësi ka që të kemi një program që të jetë sa më i pranueshëm nga qytetarët dhe të kemi kandidatin më të përshtatshëm fitues. Po, emri i kandidatit, rëndësi ka drejtuesi politik, angazhimi i drejtuesit politik, angazhimi i gjithë grupit, stafit, të deputetëve, të koordinatorëve dhe mbështetja që do të kemi nga qytetarët. Do të jetë sërish zoti Dako apo do të kemi një vendim i cili do të jetë në një moment të mëvonshëm? Është çështje emrash? Kemi kaluar në çështje emrash? Është një vendim mendoj i strukturave kryesore të Partisë Socialiste, por unë ju garantoj për një gjë që zoti Dako aktualisht është drejtues politik i qarkut Durrësit. Dhe mendoj që përgjegjësia është hierarkike dhe padyshim që angazhimi i zotit Dako për të fituar qarku i Durrësit do të jetë maksimal së bashku me grupin tonë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Të falenderoj për pozitivitetin edhe energjinë pozitive që transmeton që në mëngjes, edhe kur flitet për politikë që në Shqipëri në fakt është jo pak e ashpër. Ishte kjo gjithçka përgatitur për emisionin 7:05 për ditën e sotme. Ne do të shihemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim. Thank you.